mos pastrimi i listës zgjedhore. Betet problemi kryesor i zgjedhjeve në Maqedoni ka të bëjë me personat cilët nuk e gjenë veten ditën e votimit në përlistën zgjedhore. Dhe me një matematik shumë thjesht, 1000 vend votime nga 10 vet, dhe kjo është praktikë të cilën ne kemi pasur në çdo cikël zgjedhore, ato fshihen nga lista zgjedhore. Domethënë 1000 vend votime nga 10 vet i thon dikun ke 10000 vota. Problematika e nënshtetësisë të personave të cilët nuk mund të gëzojnë të drejtën e votës. Ndodh edhe për votuesit fiktiv, në kuptimin votues fantom, apo persona të cilët gjenden në për disa vend votime në për listën zgjedhore. Ne mendojmë që krejt kjo, domethënë imponim i debatit për modelin zgjedhor me njësi zgjedhore, shkaktohet vetëm për mjegullnaj politike. Që bie që me model...